Nata e dytë e festës së birrës në qytetin e Korçës ka sjell një atmosferë edhe më të ngrohtë në pazarin e vjetër, ndonëse një vend më i vogël në krahasim me sheshin para stadiumit Skënderbeu. Prezenca e madhe e qytetarëve korçar dhe atyre që vinin nga vendet e tjera ka qenë mjaft e lartë, saqë pazari i vjetër u duk mjaft i vogël për të përballuar fluksin e njerëzve. Ditët e festës së birrës në Korçë janë edhe pika kulminante e sezonit turistik për qytetin juglindor, ku kultura, kulinaria dhe birra tirana janë pjesë e pandare e këtij eventi mjaft domethënës për këtë qytet. Jam nga qyteti Përmetit dhe më pëlqen shumë, është shumë atmosferë e bukur edhe të shijoj një birë të tillë si Bira Tirana që e dua shumë. Atmosfera është super fare, është më e bukur që kam parë ndonjëherë. Ju vini shpesh gjithmonë? Po, vim shpesh, po, gjithmonë. E shoh që po pini Bira Tirana. Po, është bira më e mirë nga të gjitha. Po ju? Gjithashtu edhe unë, pa tjetër, Bira Tirana është me mira, është me mira, edhe atmosfera është shumë e këndshme, ose do mos me Birën Tirana, me asë një tjetër. Të shumë kanë qënë turistët edhe në natën e dytë, të cilët janë bërë pjesë e festës ku në tingujt e muzikës dhe shëgjërisë me Birën Tirana, tash më lidër në tregun shqiptar, ata kanë shijuar festën. What do you think about Korça? Korça is very good. Albania is very good. Korça është shumë e mirë, Shqipëria është shumë e mirë, edhe Bira Tirana është shumë e shijshme. Thank you. Very good. Very nice. Very beautiful. Është hera e parë. Qyteti është shumë i bukur dhe atmosfera e mrekullueshme. Po pim Bira Tirana, pasi është bira e lehtë dhe më e mirë. In Albania. Hello. Korça është kthyer në destinacionin kryesor të turistëve ku pritshmëritë për këtë vit janë edhe më të mëdha, duke parë organizimin e veçantë të festës. Festa do të vijojë edhe për trenet të tjera me të ftuar special, Birën Tirana dhe aktivitete të ndryshme.